Në gjitha shtetit e botës ka kalu një proces dhe risa edhe shoqëria ka pranuar këto drejta. Por, mendoj që jemi që asaj rrugës edhe kjo sot, kjo përkalim, si kurse vitet tjera, është një farë lloj vetësimi. Është një lloj vetësimi që kjo ka vetëm një mesazh, e mesazhi është dashuria. Faleminderit juve. Thank you.
Ja,
Sutrejo. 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 Uran bir, çok uzun. Bir. Hapsir Amiros. Me përkroje në ambasadore Gjerman, i cili puna përkro masëm se pa malar ton. Gjermani, se të në ka përkro. Që pëtë kalëca i për që shkë në motin, a i kishë për skjeti. Miro, për momentin, jena të dojtina të mirë për në më të të me këtë gjatë të të Ik heb een schrijf op het zesde Çeviz Fabrik'te mandi bulmuş.